Në hangë ka nisur të zhvillohet procesi gjyqësor ndaj ish drejtuesve të UÇK-s dhe udhëheqësve të Kosovës, duke bërë që vëmendja të përqendrohet në këtë moment kritik. Ata janë thirrur si të pandehur në gjykatën speciale të Hagës, ku akuzohen për krime lufte. Kryetari i shoqatës për mbrojtjen e vlerave të Durrësit, Bashkim Kadiu, në një intervistë për Adrianet, e cilson këtë proces si tendencioz, duke nënvizuar që është një tradhti ndaj së vërtetës. Në këndvështrimin e shkrimtarit, përgjigja më e mirë do të ishte një referendum barkombëtar që do t'i tregonte Hagës që është në rrugën e gabuar. Për mendimin tim, për ato vite që i kam kalu, dhe kam qenë pjesëmarrës në pritjen e popullatës së kosovarëve në Shqipëri, kam dhënë re dhe kam mësu shumë prej tyre për masakrat shënjërzore që kanë rritë të bëjnë serbët mbi Kosovën martire. Kjo gjë më ka zhvinyu sidomos kohët e fundit, këto ditë që në Hagë është marrë për një gjykim. Janë marrë për një gjykim disa titullarë të pushtetit të ri, të shtetit të pasaformuar kosovar, dhe pse në shekuj është njoftë si tokë shqiptare, qëndrimi i personelit gjykus të Hagës, naturisht si edhe zhgënjimin më të madh, sepse kjo goditje nuk duhet ishte bërë në një moment kur populli kosovar dhe populli shqiptar në tërsi ju gëzuan fatit të çlirimit të plotë të Kosovës dhe të miratimit të opinionit mbar kombëtar dhe popullor, ndërkombëtar, në lidhje me çlirimin e plot të Kosovës. Kjo thirrje ose ky gjykim i ri, për mendimin tim, jo vetëm që është tendencioz, por ka sjell pasojat që reflektojnë shumë në ndërgjegjen shqiptare, e sidomos të kombit shqiptar, që do të thotë zhgënjimi i plot, nëse do kishin ndodhur të tilla masakra siç paraqisin ato. Ato të kishin pas atë fuqi dhe ndershmëri, gjykimi si forum i Hagës, ta bëshin vite më parë. Jo sot, kur qeveria Kosovës ishte në kam, ishte rrim kam një shtet i ri, nxjerrin të tilla pretekste për një gjykim për këto titullar që kanë dhënë rininë e tyre, jetën e tyre, sakrificat njerëzore, për çlirimin e këtij kombi. Pra, me një fjalë, zhgënjimi është të krejtësisht edhe tërësisht i madh, dhe unë mendoj që po të bëhet një referendum mbarkombëtar të një Shqipërie ashtu siç është etnike, pavarësisht se flitet edhe çfarë flitet dhe skena dhe çfarë ndërtohen, do të marrë një përgjigje të saktë, duke i thënë Hagës, gjykatës të trupit gjykus të Hagës, që vërtet jeni në një rrugë të krejtësisht të gabume, ku një zhgënjim i një kombi do të thotë një tradhti ndaj një së vërtetë. Por intelektualin dursak, qëllimi i këtij procesi ka lidhje të drejtë për drejtë me Serbinë, e cila kërkon të arsojë masakrat dhe veprimet shënjërzore të kryera në Kosovë. Qëllimi i kësaj goditje, sipas mendimit tim dhe opinionit që njihet, është ndërhyrja e plot e sërbëve për të ersu masakrën e tyre që mund të krahasohet dhe mund të i kalohet me kufit e një Hitlerit të asaj kohe për aq sa veprime që njerëzore kanë kryer në popullin e Kosovës. Pra, them që ndërhyrja e sërbëve për të mbuluar masakrën e tij, për të mbuluar dhe masakrat që vazhdojnë të bëjnë reprezalje mbi njerëzit dhe figurat e shkruara të kosovarëve, popullit shqiptar në tërsi, nuk do të arrijë qëllimin, sepse një komb me një ndërgjegje të pastër, me një flamur, nuk mund ta çrrënjohë si një kufi i Hagës, as një personalitet i Hagës, pa pas parasysh atë vullnet të pastër dhe kritik të fuqishme që i bën kombi shqiptar kundrejt këtij veprimi që për mua është krejtësisht çnjerëzor. Për sa i përket qëndrimit të politikës shqiptare në lidhje me këtë çështje, publicisti Kadiu shprehet se vetëm bashkimi mund ta ndryshojë situatën në vend të akuzave që po dominojnë në këtë kohë. Për sa i përket politikës shqiptare, me keqardhje e them,
që politikanët shqiptarë duhet të ishin shumë aktiv, duhet të ishin shumë të lidhur mas njëri tjetrit dhe të mos hidhshin akuza ndaj njëri tjetrit dhe në veçanti akuza e babait të kombit në Thojza, të Ramës, ose mund të themi me plot gojë dhe pa e ofendu, por një të vërtet, të një idiotizmi të këti njeriu, që në momentet më kritike, në vend që të bashkoheshin, dhe të ngreshin zërin, që ta diskutonin një mënyrë ligjore të ndërhyrjen të Komisionit të Hagës, ato hedhin viclat duke ishtu vetës atë turp për të cilin nuk e meriton kë komp. Për intelektualin Dursak, gjyqi në Hagë do të jetë një provë tjetër që Kosova është në anën e duhur të historisë për të qenë e lirë dhe e pavarur.